Mirë mbrëma të nderuar shikues, a dy CNN të njihemi me kushtet e motit që sjell kjo fundjavë. Fundjava do të jetë kryesisht me rreshje shiu, do të ketë rreshje të pakta, shumë të pakta në zonat veriore dhe kryesisht rrebesha fatshkurtra në zonat jugore dhe në lindje të territorit. Termometri do të luhatet nga 7 në 26 gradë Celsius gjatë ditës së shtunë, një rënje 3 gjatë ditës së diel, ndërsa era do të jetë fatmirësisht vetëm mesatare. Konkretisht për pjesën e parë të ditës së nesërm, moti paraqitet me kthjellime dhe vranësira të shpeshta në 90% të territorit shqiptar, ndërsa duke i afruar mesditës do të kemi shfaqje të rreshjeve të pakta të shiut, kryesisht në zonat jugore. Ndërsa në pjesën e parë të ditës termometri shënon një rritje të lehtë, duke bërë që vlera minimale në rang territori të ruhet prej 9 gradë në zonat e thella malore, nga Veriu deri në skajin juglindor, ndërsa në shtrim perëndimore termometri luhatet nga 12 në 16 gradë Celsius. Pjesa e dytë e ditës zhvillon vranësirat në të gjithë territorin shqiptar. Rrjedhimisht do të kemi rreshje të pakta shiu në zonat qendrore, kryesisht të fokusuara rreshjet do të jenë në zonat jugore të vendit, vetëm momente të shkurtra me pika shiu në veri të territorit. Çfarë do të ndodhë me vlerat termike në mesditë? Megjithë prezencën e vranësirave dhe të rreshjeve, termometri shënon vetëm një rënje të lehtë, zbret maksimumi në 18 gradë Celsius për zonat malore, ndërsa në shtrim perëndimore termometri luhatet nga 25 në vijën bregdetare deri në 26 gradë Celsius më në brendësi të territorit shqiptar, cila do të jenë tendencat e motit për 3 ditë në vijim. Mbetimi në kushtet e motit paqëndrueshëm. Vranësira dhe rreshtet do të jenë shpesh herë prezente, por rreshtet do të jenë në sasi të pakta gjatë së dielës dhe të hënës, po ashtu edhe ditën e martë. Termometri gjatorëve të mëngjesit qëndron në vlera të larta deri të hënën, të martën kemi një rënje me 2 apo 3 gradë në orët e mëngjesit. E njëjta gjë do të ndodhë në mesditë ku kemi një rënje me 2 gradë gjatë ditës së diel, rënja vijon e lehtë graduale për 2 ditët e tjera. Cilë është tabloja sinoptike në rajonin e Ballkanit, Malezi, Kosova dhe Maqedonia. Nesër gradualisht të tre këto vende futen në kushtet e modit paqëndrueshëm, megjithatë do të mbizotrojnë kthjellimet dhe vranësirat e shpeshta, ndërsa rreshtet do të jenë lokale, kryesisht në zonat veriore të Malit të Zi, po ashtu për Kosovën, rreshtet shfaqen në jug dhe në zonat perëndimore, edhe Maqedoninë e Veriut, kryesisht rreshtet do të ketë fokusuara në zonat perëndimore të saj. Termometri dhe në rajon shënon një rënje të lehtë me 1 gradë si në mëngjes dhe në mesdit, duke bërë që konkretisht Malizi të shënojë gjatë ditës së nesërme nga 3 në 21 gradë Celsius, Kosova nesër pritet të shënojë nga 6 deri në 20 gradë Celsius në skajin jugor, edhe Maqedonia e Veriut gjatë mëngjesit do shënoj rreth 10 gradë, ndërsa mesdita jo më shumë se 17 gradë Celsius. Ky është parashikimi i motit përfundjavës për Shqipërinë dhe rajonin. Bashkë, mirupafshim.